KMTV, nëse në udoni të ndëgjoni zërin, ulleni volumin dhe ndjekini historin vetëm përmes shkrimit. Përshëndetje, jam një nën me një djalë e një vajzë. Jam në një ullkryq, nuk di se çfarë të bëj. Kush ka mundësi të më japë një mendim? Jeta ime ka filluar në vitin 2004, që ka marrë tatë pjetën, jam fejuar me bashkëshortin tem pa dëshirën time, edhe pa miratimin e prindërve. Me pak fjalë, më ka dhënë gjagjaj me zarë, tek kjo familje. Dy muajt e parë të fejesës, kemi kaluar shumë mirë. Më mbante si një princesh. Më blinte shumë gjëra nga më të shtrejtat. Por, mbas dy muajve fejes, më mori vajznin. Edhe që atë dit ndryshoj 100%. Nuk e di arsye pse. Unë, edhe pse humba vajznin, me të isha shumë e gjerë poshtë. Dhe e nuk ishte ndonjë shkop të madhë. Prandaj më dukej se nuk kënaqej kur e bënim atë punën. Filloj të sillej shumë ftoft me mua, filloj të delte deri vonë. Kishte shumë gjetë që aje, as nuk më therte e as nuk më shkruante. Zdia, ku ishte, derisa një ditë më thirri me kamerë, dhe fash, a i ishte në hotel me një vajzë. Dhe kryenin atë punën. Dhe unë vendosa me unda, por babaj nuk më lejoi as njëherë të ndahesha, nga burri, se i vente tort, eh mentaliteti jonë. Mbas dy vitesh martohemi, ikim jashtë shtetit. Isha edhe unë, kuptova që po presja një djalë. Ky zotria nuk pa pranoj djalin, në sy të familjarëve të ti më thatë, i kujt është djali, se a e nuk është një ime. Nuk gjeja dot më fjalë t'i thësha për momentin, sepse kisha torp para familjes së ti. Mu duk vetja si një mbeturin atë natë, nëse iko ajo natë. Bashkjetesën e vazhdanim, po nuk ishim më ngrotësi të njëri tjetri. E shikoja vetën si të tepërt në atë shtëpi, nëse po eknin detat. Edhe ditët po bëheshin më të vështira, erdhi koha ta lindë djalin. Shkova vetë dhe e linda, as që më ka thirrur të më pyes për djalin. Ai nuk më erdhi as në spital të rrente me djalin e tij, të më pyeste si është djali, apo çfarë ndodhi. Shumë ka vuajtur nga i person, edhe akoma vuaj shumë. Ka qenë muaj e nëntor, kur më merë në telefon një person nga Bimesht, edhe falam. Më thot, më fal, kam gatruar numrin. I them, mos më merë më në telefon, se jam grua e martuar. Edhe, mos më krijo probleme më burrin. Nuk më mori ca det, më në telefon. Një drejk më merë prap, dhe më thot, kush je te? Sa i zëri jot, mua, më ka ngelur në mendje. Edhe gjumi natën nuk po më zë. Unë i thash mos më telefona edhe i mbyll telefonin. Kalonin detet, ky vazhdonte të më thërreste, por pa numër, sa her më dëgjonte zërin edhe i mbyllte, nuk më fleste. Ka qenë data 1 janar, më thirë direkt në telefon, edhe më fletë. Kemi bërë shumë muhabet në atë ditë.
për a e këmbulli atë shumë sa më bëri për vete. Kemi folur shumë gjatë atë ditë, sa shkëmbyem edhe adresat e Facebook-ut. Më pa e pash me anë të kameras. Pas sa ditësh që flesnim në Facebook, ne filluam edhe të flesnim në Skype. Në çdo ditë nga 3-4 orë. Ditët ecnin, edhe gjërat po bëheshin më të vështira. Sa po flesnim, edhe për gjërat tona më personale. Mbas 3 muajsh që ne flesnim rregullisht, ati ja gjen nusja e ti SMS-in, që kishte folur me mua. Se ishte i martuar, ka dhe një djalë. Gjërat marrën shumë për keq nga ana e atij. Sa kanë ndenjur, 3 muaj shtrirë në shtëpi. Por si ndodhen gjitha ato gjëra, ai prap nuk u shkëput nga on. Ne flesnim prap rregullisht, sikur s'kishte ndodhur asgjë. Ja një moment, unë i them stop, se nuk është e drejtë kjo që po bëjmë. Edhe vendosa on, largohem me burrin edhe me djalin shumë larg në një shtet në Perëndim. Ai se priti mirë këtë vendim, nuk më foli për 3 muaj. Bas 3 muajsh kishte hapur një Facebook të rëndë. Edhe më kishte shkruajtur fjalët e ti që më prefën shumë. Filluam po flesnim prapë rregullisht. Mbas 2 muaj, ja gjenusja e ti Facebook-un që ne flesnim. Kishte parë gjithçka dhe kishte lexuar të gjitha SMS-at që ne kishim shkëmbyer. Nuk ishte më keq për ne, të dy, as vetë nuk e di si doli ai nga situata. Nëse rrit sa det, hap një Facebook tjetër edhe ne vazhdojmë. Po njëjta gjë edhe sot e kësaj dite. Por edhe sa, deri kur do të vazhdojmë ne kështu? Nuk e di, ndihem shumë keq. Ai po vuan shumë se nusja e ti ka marrë vesh që ne vazhdojmë me flasim. Më vjen shumë keq për atë, se ajo nuk ka faj, edhe pse të vuaj ka të shumë nga ne. Si ajo, edhe on jemi shkëputur shumë nga jeta bashkëshortore. Ai kërkon të vi në Perëndim, ku jam on. Nuk di më çfarë t'i them. Ne nuk rrim dot pa njëri tjetrin. Dhe pas një muaji e kuptova që po presja një vajzë nga burri im. Dhe sheja se dita ditës burri im po ndryshonte. Por on më isha ftohur nga e. Dhe pas i linda vajzën, pas 4 muajve, erdhi ai personi që flesja on me të, dhe ne u takuam. Dhe pa u njoftuar më as pak, ne përfunduam në hotel, ku e bëm atë punën. Dhe pastaj, nëse doni ta dini vazhdimin e historisë, bëjeni video like.